shkruan me robaze. Ka një dozë agresiviteti dhe munges kontroli në fjalimin e Ilir Metës pas 24 korrikut, që të krijon idenë se ai këtë muaj e ka si një jetë vdekje për të ardhmen e tij. Agresiviteti u shumëfishua kur paralelisht me daljen nga zyra e presidentit, u bë publik fakti se njeriu që ka 30 vjet në politikën shqiptare është një bashkëpunëtor i rëndom të sigurimit të shtetit. Edhe pse u përpoq të mbrojë me akronime shokësh dhe iniciale, ai e provoi tërësisht të vërtetën e hidhur, duke refuzuar të autorizojë autoritetin e dosjeve të hap dosjen e tij, që që do të bëhet me ndryshime ligjore në shtator. Agresiviteti i Ilir Metës u rrit aq shumë se autoriteti ra në gjurmët e tij si bashkëpunëtor sigurimi, sesa nga paranoja se këtë kurth e kishte nga Sali Berisha. Tre nga pesë anëtarët e bordit të autoriteteve janë të afërt me opozitën, ndërsa njëri ka qenë njeriu i LSI-s. Dyshimet e Ilir Metës se Berisha ka bashkëpunuar me bordin dhe i ka orientuar ata të gjejnë dosjen, ku ai inkriminohet si bashkëpunëtor sigurimi, janë të plota. Kjo është në të vërtetë ajo që shumëfishoi agresivitetin e vet, tani më jo për të sulmuar Berishën direkt, por për ta rivalizuar atë si faktor opozitar. Fjalori i tij ndaj Berishës është dukshëm më distancues, sidomos kur ju referuar vërtetimit që kishte marrë nga Komisioni Mezini në vitin 1996, për të cilin tha se e ka marrë në kohën e të madhërisht Sali Berisha, një dozë ironie për treguar se ai që po i bën gropën tani, dikur e ka pastruar me një vërtetim. Sali Berisha, i cili ndjeu paranojën e Ilir Metës, ka udhëzuar menjëherë deputetët e tij të mbrojnë fort Ilir Metën, edhe pse është e vështirë, pasi ai dyshon realisht se pas gjetjes së dosjes qëndron Sali Berisha. Kjo natyrisht që krijon çarjen e fort mes tyre, e cila u reflektua edhe në protestën e parë për vajzën 7-vjeçare, viktimë tragjike një polici të papërgjeshëm në Himar. Në protestat e tjera në radhë, të cilat kanë lajmëruar të dy, Berisha dhe Meta, duket që qëllimi më shumë sesa protesta është kolaudimi i raporteve mes Berishës dhe pritshmëria që Berisha t'i hap rrugë dhe të marrë Ilir Meta flamurin e protestës. Fatkeqësia e rënde familjes së vajzës 7-vjeçare në fakt është i vetmi fakt që i ka trokitur këto ditë në deri Ilir Metës të ndajë sapet me Sali Berishën, ose ta nënshtrojë që ai t'i hap rrugë drejtimit të opozitës. Asnjë kaos më shumë sesa ndjeshmëria ndaj vdekjes së vajzës nuk do t'i kishte motivuar të dilnin në rrugë, jo për tragjedinë e vajzës, por për raportet e tyre tragjike me njëri tjetrin, të mbështetura në paranoja, mungesë besimi dhe rivalitet të heshtur në kufit e luftës së ftohtë. Kjo është arsyeja që muaj gusht do të jetë i mbushur me rivalitete të tilla, që do motivojnë protesta simbolike, në fund të të cilave Ilir Meta kërkon të certifikohet vendi i tij në opozitë, kandidatura e tij për Bashkinë e Tiranës dhe mbi të gjitha nënshtrimi i Berishës para tij, duke e konsideruar si të kapur në flagrancë për zbulimin e dosjes. Ilir Meta po sillet sikur gushti është muaji i fundit i tij në politikë, jo se në shtator ai do përjashtohet me ligj nga politika, por se deri në shtator ai duhet të ndajë sapet me Sali Berishën për rolin e tij më tej në opozitë. Ndaj mos u çuditni për lotët e tyre për voglushën 7-vjeçare të ndarë tragjikisht nga jeta, pasi lotët e real i buroi nga pasiguria që kanë ndaj njëri tjetrit, ato që më 2013-ën Berisha do ta quante aleanca e qelpsirave për shkak të Ilir Metës, tani i duhet ul kokën para ti, madje edhe ti hap rrugë. Ndryshe e pret një betejë tjetër para asaj me Edi Ramën, që nuk ka përqenë si betejë kundër Lulzi Bashës. E vetmja gjë me cilën Berisha e mbante peng Ilir Metën, tani nuk është më sekret, dhe Ilir Meta është çliruar nga pengmarrja e Berishës. Ai nuk ka çfarë të humbas më, nëse Berisha nuk i hap rrugë si lideri i opozitës. Ai po sillet sikur muaji i gusht është muaji i fundit i jetës së tij politike, por jo për shkak të Edi Ramës, por për shkak të Berishës. Për shkak të Edi Ramës, mund ta kenë të dy muajin e fundit. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.